Atëherë tani jam këtu me një zotëri, do më thuash pak emrin si e ke? E vura kola. Je veshur kaq bukur, kaq me stil. Jo, jo vesh sipas kohës. Me kohën? Po. Me moshë u jam lind dje. Ke lind dje? Po. Pra ti jeton jetën sikur të vi. E lamë vjetërsinë. Ruj sipas moshës, sipas moshës, njerëzit ndryshojnë, kupton? Ndryshon ajo figura e njeriut, kupton? Po shpirti jo. Shpirti është i ri, derisa të vdeksh. Pa ti kështu vazhdon e jeton jetën tënde? Po. Unë jam tu e qeshur gjithmonë, që kur kam lind e deri kur vdes. Ne jem mjesë, i fusi kafe, i gotë raki, i banone, e ne i kam një kopsht afër liqenit Fajkës. Atje e kam kështu pyll komplet kupton atje, kam barake me tavolinë ashtu. Kur vjen një shok kupton, i bëj një mezë aty, pim një gotë raki, kënaqem me to, sikur jam, sikur jam dajt në pyll. Kënaqem nxjerr mallin e fshatit. Jam një në fshat. Bëre 3 vjetë e shtri, edhe more gaz 51, s'kishte makina në atë kohë. Edhe e kam majtë tu, tu ka qenë një restorant të se më men aty ku po bëhet ajo banesa. Se s'kishe ku ta lije, se i gjëm e kishte ajo, i gjëm e kishte kompensat. Ta lije ne, ma s'kishte qatë një mjetin, po. Mirë në gjë aty që s'më thithësh. Po ka qenë një polic tu rrugën e Durrësit, tu në rrugën e Dibrës. Ka qenë atëherë me doreza, doreza të bardha, dhe këto, jo me uniformë që. Një ka qenë atje. Në kohë që maroj unë, shko vetë aty, te makina, ishte ora 10 natës. Shiko, ku ta lije ta e bukur. Ta, do të bëj shenjë natë, tha. Ose 100 lek gjobë. 100 lek gjobë atëherë ishte gjë e madhe. Shenjë natë do mirë, ishte me nata, me natë e parë, e dytë, e tretë. Po, po të ishte marrë e dyta, do të ishte të treta. Po të bënte shenjë natë, natë tretë, do të ishte 6 muaj makinën. S'pranonte mua. Do të rrije o gjeneriko, o do rrije në shtëpi me këtë mbushësh. Ta bëjë makinë tjetër. Po tha, sho ka ngec këtu, thash unë, u blloku, a ka mundësi ta shtym ne ta nesë, unë e nisje. Mori këtë policin tjetër. E na i vetë, të e shty, të e shty, të e shty, të e shty, të ka shty, të shty, e kam nesër. E nisje unë po, më gjithë është e nisje, se më të shë i latë pastaj. Hop! E nisa që, shpëtohen për, edhe ju kë shpëtohen. Edhe ju shpëtohen në në unë. Unë ishe halë mos më të shë i latë. Po kur kthehesh te te kujtimet e tua, mendon që jeta me ty ka qenë e drejtë apo ka qenë e padrejtë? Deri tash ashtu ishte koha atëherë. E drejtë kishe thoshe jo, s'thoshe dot. Do thoshe po. Po thoshe jo, ju jem në drejtim tjetër. I ki i pak naqët, si të mëne. Fluturoj, pa të pjekur, fluturoj. Do të thoshe fluturoj. A fluturoj mo ajo? Tani jo. A është pjek? Ndonjë ëndërr në jetë që nuk ke arritur ta plotësosh, a ke një ëndërr që nuk arrije dot ta plotësoje, apo e ke plotësuar tua? Ëndrra për plotësim shef shumë menja, po nuk plotësohet. Sa ëndrra shef nuk plotësohen gjitha. Në paraja të vëlla, që ka, jam rrinë. Shton shoqërinë më shumë, shton paraja. Kurse fukaraja, rrinë lëndë. S'ka kapital. Unë e shoh që kur rrëfen jetën tënde ke një farë emocioni. A ke qarë ndonjëherë në jetën tënde? A kam qarë? A për qarë kam qarë. Kam qarë kur kam dek baba. Në nona kam dek shumë të ri, kam qarë. Që ka dhimbsuri. Kurse sot, Nuk ka dhimbsuri për prindit. Prindi i ka lënë në rrugë. Se ikin jashtë, punojnë, e ne nuk përmenen më të vinë, kupton, te prindit më që i ka bërë. Tashi ka prind që vujnë sot. E, kurse në djem e vajza që i kanë jashtë, nuk vi t'i shikojnë. Kjo nuk është e drejtë. Derisa ke ke prind, do ta respektosh deri në fund. Sa të ka rritur, me mundime, me vujtje, e të ka rritur e je bërë, kupton që shef punë tate, po sot për sot unë shoh shumë shumë gabime në në anën e prindit dhe në anën e të rivet që nuk nuk e ke kthy, nuk e ke kthyer kohë mbrapa, kupton se ka lënë prindit tu. Shikojnë atje se ku punojnë, po do të rush edhe ku, ku e ke lënë prindin. Gjë më e vështirë që përballesh në këtë moshë që je. A, pleqëria. Është në rast se nuk, nuk ecën, nuk, nuk shef, nuk e shoh, ma më s'ke që do jetë. Ma mirë të ikësh, ma të jetë. Marrë, dhe sa të vush. Dhe s'ka kush të bën respekt. Dhe s'ke panik. Po prapë ti e the që ti je djalë i ri akoma. Unë me shpirt jam, jam të 5-6 vjeç. Ashtu është më mirë. Ashtu është më mirë. Pra jemi moshatar bashkë. Tash jemi moshatar bashkë. Mua Pavarësisht se unë jam 87, jam 15, e unë kam shok ty si në, në anë e fjalëve të më thënë, fjalë i kam për të ri, në të tregoj të vjetrat. Unë s'e kam shkruar në ballë, jam kaq vjeç. E të më shok ti. Unë mund, mund të them jam 45. Mua më vjen mirë që takova. Më vjen mirë që takova një shokun tim i bie, se mosh me mua je. Jemi shok, jo se unë. Tash unë të bëj shok. Shkofshim mirë. Mos pafshi keq kurrë. Jetë tu. Ándale!